Zdi ku qaj, duke ndarur dhe në fund për të mbyllur gjithë të histori, betejë juaj me institucionet drejtësisë për dyshim, ishte nga ato që patim mbështetje më të madhe, një mbështetje të madhe gjithë shqiptarve. Në fakt nuk kemi pasur mundësi të diskutojmë, të diskutuar për shumë tema tjera, për të çështje nuk kemi diskutuar asnjë tjetër, do të pyesë ndjesia. Kur dolët nga Sheli dhe pat një solidarizim kaq të madh të gjithë shqiptarve, jo vetëm Shqipëri, e në Kosovë, e Maqedoninë e Veriut, e Malizi, po edhe kudo. Si ishte ndjesia aty kurrë? Shiko, nuk e pash kur dole, pash kur isha brenda, sepse Edi babai qeveria jo, qeveria na e ka mundsuar kushtet dhe kemi televizor, kanë televizor në Kosovë, dhe kështu që shtym ditën duke parë televizor, përveç të tjerave që mund të bësh pra, gatimeve dhe të tjera. Kështu që mbështetjen e pashë kur isha brenda. E prisë realisht, kemi realizmë të e di që ndë njëherë mendojnë që e prisër, por... Nuk prisja, pra, e ishte surprizë mbështetja e tilë, pra, ta themi qërësisht, nuk ishte shkuar mëndja, pra që mund ndodhë të një gjë e tilë, pra nuk ishte shkuar në përmëndja, dhe ajo që ndodhë ishte surprizë totalisht. Pra nuk më thua që më shkojnë mëndja dhe nuk e prisja, jo, asë nuk më kishtë e shkuar në mëndja, pra nuk ishte shkuar në mëndja që të ndodhë të dishka e tilë. Pra ndaj ishte komplet surprizë, ishte gjithë shkaj.